Po, Vedat. Vedat, faleminderit shumë për mesazhin dhe për fjalët e mira që na ke thënë. Të përshëndesim, kalofsh mirë, edhe pse jo, mas e vjen këtu. Po çfarë ke ti që si? Edhe hajde. Shire kushan romantik. Të tua i ka marrë pas të këtu i njerit sinqert, që nuk mbajt asanën e njeriu që erdhe të qethje flokot që ishte Xhelo. Të falenderoj nga zemra, pa tjetër do të gjej fjallën, këshillat e njerëzve meren për mirë, të presim prapë vish për ne femra, si që regulove meshkët për shëndes fort. Po kjo pëshëmë që më ka pengur të ti, a dishmo, ato energjin që e mesha për ti, a vjelësha, dhe shë, oa, kjo po lipton për këto, Sa jo, si pëshëm të Maria, qëtësin. Minona mi a vjedhë, jo nuk du daj. Bërë ta mushi, pa. Jo, nuk du, jo, se dhe pak i ka. Pse? A si ki ka personalit? Po tani përri më natë, të rëpë thash pëjt pak, në alë pak, sa den, Lea, ndërgjegja tina, Lea, fisë ti, mëse mërë ti për sipër. Apo kuptan, mendimi është i jemi, jo që më ka thonë gjithë kështë. Jo përse po mblefa gjumë, maj. Është dhe është diçka tjetër. O, jo, faleminderit, bre, jo, s'mi kur gjë me pi. Me ose pata, unë jam shumë për shumë faleminderit. Marcel, apo do të jemë? Ej, Marcel. Diçka, jo, s'po du. Po, valla po. Valla, s'po du. Edhe në qëto momente, unë e kam pas dosht, diçka, një arsyet vogër, për mund dobe tina. Betu në qështo, sepse përderi sa aje ka ardhë këtu majna. Pa, i t'i t'le, po t'i se leshe. Po jo, po, në s'me e shesha. Po nuk me e shesha. Njëra t'i sheshe. Njëra t'i sheshe. Njëra t'i sheshe. Nuk me e shesha. Asi nuk e di ku i kam pasha zotë. Njo, që t'ka në rao? Po jallë, bëjma beni cigare. O, bre. Haj, ta halë u qëka. Një me japune cigatë këti. O, barë, t'i fedi. Në të qëka që, unë e kam fatë. Në në n Ojar, be blen të hibi këtu në tërri. Po, po, që është me një harë. Për vedi, për po. Dhe sa në dy i në konë qëtë mena, dhe i kam thonë për desë të ti e me në dhonë në qëtë mena, kur asë njërë s'ka për këj ulli dhe. Unë e jo, unë e kam dashë me dollë, a kam dashë me thënë kur ka qëkë. I kam thonë, mami, për dajë, sepse në senët kanë qënë të fillu të u shumë. Paliminaj, shumë me sa dajës. Zotë, i talak bre që. Shumë e mija, kë Edhe, gjithës e ju nuk i di në sena, se që shkëndohë. Unë me ndoj që është me mira për mu, për vetën teme, për si person, unë ka qërë me mira, që këtë sen, sonë jam mundohë dhe jo është mundohë për ti, edhe nuk ka ndohë. Se kam gjithë unë arsye në është ta diqka për mu u largu. Ta shë unë e gjithë, unë jam e lukë për me, ose pa, ta unë jam e lukë, unë e gjithë të arsye në ti. Unë e përshëm si orë. Ajë nuk lëndohët, sëpse funi funit nesër e kodi kanë aty. Ti mund është përnë një njësa sa ba, me janë në fojnë ljaos. Po ta shkone me kundrëshimin të emë shumë, unë që është këmpo, unë e si orë, tam e në lëpak se këtë johës paskapot, faj paskapot kjo, së momentin se është një moshkull për jo gjuj ka fill ati moshkull. Apo kuptan, menojnë anë kështu për shumë, unë që shumë e si të mise, për një me, unë e vetë këmë dosh marë fix, këtë datë, se këmë pa thonë fix e datë e s'këmë dollë, du më hymë prapë. Po këmë nejtë në ashtë ta qëtu dy oftë, vishë t'ju këshyrë, t'ju këshyrë, se të isha, unë e kam qitë pak mirë si mu. Në ashtë ta pak, unë heqën e Marok, jam pak në gutë sa keqe, kam qitë pak mirë si mu. Edhe gjithë mund të isha me gjithë ka një gabim për shambull, adin gjithë kënë ka pak. Po që e ta që përshëm thot, ti ku më patisht kësoj me silmusit, isha, kja ka pa karakterin të më adena dhe mu më pëlqen, përshëm femna që bënë debat që s'ma lënë, sa tu femna qenë si pullat nuk më pëlqen, o vlo. Më pëlqen i femën dërru. Përshëm Maris, dhe ishta është mi thonë gjithë qka, kjo s'ma kesh këthy, mu s'm kesh kënoj, gjitha me thonë. Mu më kënoj që Maria më madhoni me ndim të mirë, adin e një shumë ndryshme.